Franko, kam dy gjëra për të thënë, personalisht dhe fatkeqësisht, kam dhënë paralajmërime dhe para se të ndodhte. Politika aktuale mbështetëse e Bashkimit Evropian apo SBA-s, qasja e tyre në dialogun politik bazuar në të ashtu quajturin propozimi franko-gjerman dhe që çoi në të ashtu quajturën marrëveshje e Brukselit apo e Ohrit, ka dështuar. Së dyti, ky dështim është më i keq se çdo dështim tjetër i nismave paraardhëse në dialog, sepse më parë, kur dështonte një nismë, ktheheshim në status quo. Këtë herë, kjo nismë ka bërë dëme serioze. Veçanërisht në veri të Kosovës, kemi parë serb dhe kosovar që po ikin nga institucionet, sidomos policore dhe juridiksioni, ku kemi probleme serioze të sundimit të ligjit, edhe për shkallëzim serioz të këtyre zgjedhjeve të pranverës së këtij viti, ku pala serbe nuk ka marrë pjesë dhe kemi parë për shkallëzim edhe në maj të këtij viti, që do të thotë se kemi një përshkallëzim serioz të sundimit të ligjit, që do të thotë se nuk mund të kthehemi pas as në kohën e ndërmjetme, derisa kryeqytetet perëndimore ta njohin më në fund dështimin e nismës së fundit për status quo, por kemi një rënje serioze që mund të çojë në konflikte më serioze, që në fakt i kemi parë më 14 shtator në sulmin e fshatit të Banjskës dhe mund ta tronditë vërtet situatën e sigurisë në rajon. September 14 that the Banja village attack and that can really derail the security situation in the region.